Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë event të jashtëzakonshëm. Sot do të kemi shumë për të parë që nga ndeshjet e sportistëve dhe deri tek emocionet e tyre pasi kanë përfunduar me ndeshjet. Është një nga evenimentet më të mëdha të sporteve të tilla që organizohet në Shqipëri, kështu që padyshim Radio Sol nuk mund të mungonte me prezencën e saj dhe padyshim edhe duke bërë edhe tifondër të tjera, por njëkohësisht edhe duke parë nga afër të gjithë emocionet e çdo lojtari, e çdo fighteri që është futur në ring. It was your first time in Albania? Yeah. Okay. How was your expectation before the match, before this fight? I felt like I was going to win. I trained really hard for this fight. Twice a day, Okay. 6 days a week, and I had to win. And how do you feel after winning? I felt like I did win the fight. I felt like I boxed well. Did get a bit slow and a bit silly and didn't really box as well in the third. But I felt like I done really good. Okay. What's your next goal in your career? Turn pro, 2 years time. Turn professional. And hopefully get one of the belts at some point. How was the audience? Audience was fine, yeah. I expect them to boo a lot. But when I won, they were all very cheerful and very respectful, so I appreciate that. Congratulations. Thank you very much. Si ndihesh pasi përfundoi ndeshja? Ndjem pak keq se nuk bëna atë që kam përgatitur me trajnerin. Ishte një kundërshtar i fortë? Jo, me thon drejtën, po s'bëna unë atë që duhet bësha. Çfarë të pengoi? Çfarë po të pengonte gjatë ndeshjes? Se era pa që bëjnë syt familjes, nuk e di. Do doje që familja në ndeshjen e ardhshme mos vinte fare? Më mirë jo, se jam shumë emocione me thon. Cili është hapi i radhës në karrierën tënde? Hapi i radhës është alhamdulillah të marr medalje në Ballkan. Okej, mendoj që do e arrish? Besoj se po. Duhet shumë punë apo jo? Po, patjetër. Shumë suksese. Faleminderit. It is your first time here in Albania? First time in Albania, first time finals in Scotland. And winning too. Errington, in spectacular fashion. Did you expect a victory? I didn't come here to lose anything. I come here to put my name back in the map where it should be the highest level. How did you feel after the knockdown? Excellent, fantastic, super excited. Can't wait to get in the film with my boss, sister. And what's next in your career? We've got a show in Dundee, Scotland, where I'm from, Team Lockheed. So I'll be back all again in 2 weeks. Keeping busy this year. Congratulations. Thank you very much. Hello Chris, welcome to Albania. How are you enjoying the event so far? Well, the event is lovely. There's been some good fights. Apart from that, I'm loving it here in Albania, and I'm sure you'll definitely see me again here. What do you think about the potential of the Albanian fighters? Of the Of the Albanian fighters? Very, very high skill in terms of levels. I mean, from what I've seen so far, it's very good. I've seen 2 wins from the Albanian amateurs, and I'm sure if they just keep working and get to the professionals, they'll be very good fighters. Would you like to participate as a fighter at Furry Fight Club next time? Yeah, definitely. I'll return to the fight for the Fury Flight Club. Obviously, I'm supporting a good friend of mine, Edward. He's one of the main organizers, and this is a very good event, and I'm sure to come back. Who's the fighter you would like to have a match with? Well, there's no other welterweights here so far, but I'm sure Edward will find someone for me. You just never know. Okay, everyone is curious about this question. Do you want to have a fight or a rematch, let's say, with Florian Marko? Well, I've said it before, I've stated it. If it happens again, I'm sure to take it again. So let's see. His management hasn't reached out to me yet, but only God knows about the future. What's your next step in your career? Next step, hopefully to fight out in Saudi Arabia in December, and then in March have another big fight. What's your final message for all the fans and fighters watching this? Thank you, love for the support, love to so many Albanians. They've been so friendly out here, and it's definitely a place I'll come back, and just thank you and love for everything. Thank you. No problem. Si ndihesh pas fitores? Jam tepër me emocione. I falenderoj gjithë shokët për sosodin që më ka servite, më kam prunë këtë formë dhe dhatëm një rezultat shumë të mirë. Kundërshtari ishte shumë i fortë nga Skocia. Xhuljano do t'i përshëndes gjithë. Do më thonë,
jam pa fjalë. E prisje ta fitoja, apo? Unë me mendjen time u futa që të fitoja. Edhe çdo gjë që e menon nuk ka shans që të realizohet. Sa kohë të është dashur të përgatitesh përpara kësaj Këtë përgatitje kena një kohë shumë të madhe. Me muaj, kemi bërë shërbitje, jemi përgatit me përsur Saadin. Do më thonë, ja arritëm asaj qëllimit që deshtëm që të fitojmë. E the edhe vetë që kundërshtari ishte goxha i fortë edhe i madh në trup ndër të tjera. Sa i kënaqur je me performancën tënde? Me performancën, siç e pat dhe ju, pat ai dëmtim kokë, që u përplasa me kokë me ta, u qava, po s'do më thonë që u demoralizova. Thjesht qëndrova më i fortë dhe vazhdova që të ecja të çoja deri në fund, edhe sikur me pasdon shpirtin në tapet aty në ring. Kujt ja dedikon këtë fitore? Këtë fitore ja dedikoj familjes time, në rreth parë, që më kanë përkrahë, kanë net afër meje gjithmonë. Aty në domethënë më shumë. Cili është hapi i radhës në karrierën tënde? Ku do të të shohim? Hapi i radhës është do kemi ndeshje edhe më të forta dhe më të mira, u premtoj. Do ecim përpara, vetëm të jemi shnosh. Cili është titulli më i madh që synon? Me Zotin para, se Zotin e ka dhënë risi që na takon, edhe pse jo kampion bote. Faleminderit dhe shumë suksesa. Shumë faleminderit. Vanesa, urime, si ndihesh pas fitores? Masi unë fitu, po ndina mirë. E prisje? Jo qash, se është ndeshja jam e dytë, edhe nuk e kum besu që fitaj. Si ishte kundërshtarja? Mirë shumë. E pate të vështirë? E pata vështirë, po. Se zarpi emocioneve dhe edhe organizimi është shumë i madhë, nuk u mujtë bashkë letë me për sukon letë, amo masi fitova mirë është. Si është të ndeshësh përpara një publiku shqiptar? Është stresuse shumë, ki shumë presion. Duhet gjithçysh me performu mirë, përpos që duhesh me fitu, duhesh edhe dyqysh me performu mirë. Se të kyrin krejt edhe ki qef dyqysh ajdin, me boksu mirë, mu duk mirë, mi motivu njerësirë që me thonë boksi është shumë i mirë, e për qata. Shpesh sporte si boksi janë parë si sporte për meshkuj. Si ndihesh ti je boksiere e femër në Shqipëri? Mirë krenare shumë. Edhe mas e kumë pas njerën për Shqipnin, mu ndesh shumë krenare. Cili është hapi i radhës në karrierën tënde? Nuk e di, se dyqysh gjithçka u kur shumë papritur, trajneri jam gazmenti ma ka mundësu qëto, edhe nuk e kumë besu kur një tem që më rishka shumë. Drep ju kalzeja, kur se kumë besu po zoti madhë, ma ka mundësu qëto, po falimderi shumë për juve, për organizimit, për njerëzët që kanë besu në mu, që kanë ushtru bashkë me mu, për trajnerit tem, gazmentit edhe për klubit tjera krej. Kujt e dedikon këtë fitore? Kujna, nashta vetës edhe njerëzve që mja u bu me dije që kur nuk o vonë. Nëse dënë t'i shka me bo, atër bëne. So në për vetë që është ndeshja me dytë dhe i kam 30 vjetë, ka rejtë ma kam bo që ka i të boti është shumë vonë, pse, e ki moshën, shumë vjetër e krejtë, po kur dësh me bo dhe ta mësë zoti, gjithë shka është të mëqme. Ti sa po e dhe mesazhin tënd, po unë do të të pyes edhe një herë, nëse do duhet i jepi një mesazh gjithë audiencës edhe gjithë njerëzve që të duan dhe të përkrahin, cili do t'ishte ai? Puno, bëni një qëllim, puno, sa të mënësh, kur mos u dërzo, mos u ndikosh shumë për njerëzve tjerë që mënohen me të nalë, me të demotivu, është kryesore ti, zoti, edhe puna. Çdo punë që bëhet shumë vlerësohet. Is it your first time here in Albania? Yeah, my first time in Albania, first international fight, and it was a great experience. Yeah, I really enjoyed it. How do you feel after this fight? I felt really good. I felt like I had it, but it was a good strong fight. We were both going for it, and that's all I can ask for. Like I did all I can, and I mean I felt really strong. It was good, really good. How do you feel about the opponent? Yeah, no, yeah, she was good. She was strong. I didn't know much about her, so like in the ring, I just had to like suss her out when I was in the ring. But overall, it was a great fight. Did you want it? Okay, of course you didn't want it, but did you plan the match to go this way? I was listening to my coaches all the time. He said combination, so I just listened to him, and that's all I did. Like listen to my coaches. And how does it feel to be a woman in this kind of sport? Oh, it feels good. Like obviously there's not a lot of women in the sport, but we're slowly seeing more. So it's great that
you know, I got a chance to come over here and like be a part of the show where there's only just me and her in the show. It was great. What's your next plan in your career? I've got another fight in November, and just keep doing as many fights as I can, and just keep training. It's hard. What's your message to all the world, all the people watching you? If you want to do something, just go for it, and don't listen to anyone. Just be yourself and just stick out to something that you really love, because honestly, it pays off. Thank you and congratulations. Thank you. Si ndihesh pas ndeshjes? Ndjem shumë mirë, shumë i qetë. Nëse u lodha pak se gjitha stërvitën e ka shumë të shkurtër. Do thotë asnjë muaj kam bërë tre seansa stërvitore në ditë, kështu që më mori shumë energji. Nuk isha kohë të gjatë që të stërvitesha rregullisht. Ndesha u nis shumë mirë. Çfarë do të kishe për ndryshe në këtë ndeshje? Këtë po them, ndesha u nis shumë mirë nga të dyja palët, unë përmbaja në distancë kundërshtarim, të hipja goditet e para, pavarësisht se në raundin e dytë mora një goditje të befasueshme dhe u përpoqja të ta rregulloja atë gabim, por kundërshtari mori me vërrullshëm edhe nuk më lartë po që ta rikuperoj ata me gabimin, dhe ta shkoj në mbyllje të raundit të tretë. Prisje që të shkonte kështu apo kishe pritshmëri të tjera? Jo, kisha shumë pritshmëri që ndeshja do të shkonte, mund të shkonte raund 4, raund 5 fitore për mua, isha përgatitur për një sulm të fortë në raund 4. Po kundërshtari treguan shumë dinamik, mund të them, një goditje pa menduar, unë e mora, kështu që Dëgjuam aty në përfundim të ndeshjes që the boksi ky është. Si mund ta shpjegojmë praktikisht? Po, boksi kështu është, dikush nuk do të thotë se unë jam në vendin tim këtu edhe mund të jem unë fitues. Mua më pëlqen kjo gjë, duhet të ndeshim në kundërshtar shumë të fortë, edhe vendi tim, s'ka rëndë se humbja fitore, unë jam i gatshëm të ndeshim, të provoj veten siç e kam provuar në kickbox, në MMA, kam dalë vend dytë në Ballkan. I provoj të gjitha sportet në Boks Kickbox, MMA shumë pak, në këtë fundit boksi profesionist, kam 4 ndeshje, 2 ndeshje kam barazime vend kundërshtare që ai që e kupton unë kam fitore, edhe 2 humbje, kjo është humbja e tretë. Cili është hapi i radhës në karrierën tënde? Duhet të shikoj se edhe mosha, jam 30 vjeç, duhet të shikoj. Duhet ta mendoj mirë këtë për ta vazhduar apo jo, por në të. Nëse do të jepi një mesazh të gjitha audiencës, gjitha atyre që na shohin, cili do të ishte? Do të jemi të gjithë të japim krah sportit, do të jemi të gjithë të japim zë sportit përgjithësi, boksit në radhë parë, se boksi në Shqipëri është shumë i ndjekur në shqiptarët, pavarësisht se sportet e tjera janë shumë okay, por boksi është një sport që shqiptarët duan e preferojnë, duan pak lungë, se kemi dhe një gjatë. Edhe boksi duhet shikohet sa më shumë nga federata, nga bashkitë, nga shteti. Zhvillohet sa më shumë një pjesëmarrje boksi mbledh shumë tifozë, mbledh stadiumin plot, nuk e mbush stadiumin plot një volejbolli apo tenisi apo sportet tjera. Boksi këto sportet e forta të rënda të mbushin stadium. Boksi duhet të shikuar, duhet të parë sa më shumë nga shteti. Shumë faleminderit juve. Congratulations for the victory. Did the match went as you planned? Yes. To be honest, I thought it will be better. I thought I will finish him, but I haven't fought in 6 months, and so I was a bit rusty out of the ring. But I thought I won the first three rounds, but they gave an extra round and I dominated the extra round, so I'm very happy with my performance, and it was, I think, my best performance. What do you think you could do better? My boxing, I think my box today was a bit not so sharp. It was more like a brawl,
but I was really happy with my kicks. They were strong and they did the job, I think. What's your best point in this kind of sport? What's your strong suit? I love when I'm inside the ring because I was a fighter my whole life. So I like the adrenaline I feel, and I really like the people that when it is a big event like this, to cheer me up or boo me, or it gives me motivation. Both things give motivation. How was the opponent? The opponent? Yeah. He was tough. He had a good eye, good distance, and his answers, his boxing was good. That's why I think my boxing wasn't so good, because I was thinking about his hands. His hands were strong. What would you do different in this fight, if you could turn the time back? I think I did well. I am humble and I will look at my mistakes, but I won, and that's what I wanted to win, and I'm happy with this. What's the next step in your career? Now I changed my coach. I'm in a better team, and the last month I was only training for MMA, not kickboxing. But I took this fight, and so you will continue in this discipline? I think in MMA, yes, but I also fight I will fight in K1 organizations. I like K1 a lot. Do you have a message to everyone watching this video? Be happy, be safe, because in the world today everything is fucked up, I can say. So, and do what they love. And to stay active with sports, either it's football, fighting. Thank you once again and congratulations. Thank you so much. Si shkojnë ndeshja? Si shkoj, nuk shkoj ashtu si doja unë të fitoja, po të çuam deri në fund. Unë ndeshëm të dy me shpirt, fitoi kundërshtari, kështu është, njëri fiton, njëri mbet. Çfarë prisje përpara se të futesh në ring? Çfarë prisja? Hiç, të fillon ndeshja dhe të bënim atë që bëjmë për dita. Është hera jote e parë që luan në Shqipëri. Hera ime e parë që luaj në Shqipëri, nuk doja të humbisja, po kam një muaj që stërvitem pas skuadrën, se te skuadra ku isha nuk donte që të ndesha me një grek këtu në Shqipëri. Edhe unë mërzita nga kjo dhe ika nga skuadra dhe kam një muaj që stërvitem vetëm, edhe me vllajën edhe me shok. Si ka qenë kjo periudha e të stërviturit vetëm, pa pasur mbështetjen e atyre që mbase do ishin? Ndër të tjera, do doja që të ndalesha pak edhe tek ndeshja jote me një kundërshtar grek. Greqia është vendi yt i dytë apo jo? Si është kjo? Çfarë ndjesie të jep? Nuk është se kam ndonjë ndjesi, unë gjithmonë ndjej mungesën e vendit tim, unë e di nga jam. Vendi im është Shqipëria, fshati im, që sa herë që vi s'dua të iki, po nuk ishte zgjedhja ime të ikja në Greqi, ishte zgjedhja e prindërve. Tani kam krijuar edhe atje shoqërinë, gjërat, po kur nuk i dihet. Kismet mund të them edhe këtej, nuk i dihet se si vjen jeta. E mendon? E mendoj. Kur të krijoj familje do doja të vija këtej. Beson që do gjeje suportin e duhur në Shqipëri sa i përket sportit në cilën ti ushtrohesh? Sporti akoma këtu po zhvillohet, nuk është se biles edhe presidenti i Fjurit që kontaktova ai më ndihmoi me ndeshjen, po bën diçka të madhe për sportistat shqiptar, se s'ka evente të tilla në Shqipëri të mëdha. Përveç faktit që tani po e vën në mëdyshje nëse do kthehesh në Shqipëri ose jo, cilat janë planet e së ardhmes? E së ardhmes. Planet janë të bëj akoma ndeshje, edhe kur të vi këtu të krijoj një palestër, edhe të bëj familje. Këto janë planet e së ardhmes. Cili do të ishte mesazhi yt për gjithë ata që e shohin këtë video? Dua që t'i them mos të dorëzohen çdo gjë që bën secili në jetën e vet, ndaç me sport, ndaç me punë ose me gjithçka. Vështirësi do kesh, po të vesh deri në fund, do arrish atë që do. Të falenderoj dhe të uroj sukses në vijim. How do you feel after this match? I feel good, a little bit disappointed in myself. I can do this better, a lot better. What could you have done better? I could put more fight in me, you know. I can punch more punches. I was really steady third and fourth, fifth round, you know. I put a lot of jab. I forget to do my right hand, and I don't know. We saw one moment when the match ended, you raised the hand. Did you thought for one moment that you were the winner? Yeah, I still think I got first two and the last two rounds.
You know, for me at least was a draw, but you know, he was a better fighter. Maybe that's my opinion, maybe I'm wrong. I don't know. For now, I need to rewatch this fight and I need to look where I make mistake. What do you think about your opponent? He was a good fight. This was a good fight. He was a good fighter, you know. You know, he's a southpaw. That's the big difference because there is not much where I live. There is not much fighter who is a southpaw. So every sparring, everything I did with orthodox style, and it was a little bit confused for me right now. If you could have the power to turn back the time, what would you have done different in this fight? Did more of right hand, and maybe I could did a little bit more action in the last round, because for me the last round was for the stopping fight. You know, he put his hands down, did to referee to count him. Referee did not count him. That was 10-8 for me in the round. You know, but I could do more and finish him so he can get up. But what can I do? I didn't do that. So. After all, did you enjoy Albania in these days? Yeah. You know, the Albanians are the guys are and the girls are very nice. And I didn't know that you are that nice. I got some Albanian friends in Croatia, Split. You know, he's one of the best kickboxer in the world. Have you learned any Albanian word? No. Still, no. I got, yeah. And also, I was out of the ring and out of the training for 1 year at all. I was thinking that I'm not going to come back at box, and they called me, I don't know, 1.5 months. So in the last 1 year, all training I did was only this 1.5 months. Now that you have come back, what's your next step in your career? Don't know. Really don't know. You know, it was for me, if I did this better, if I finish him, I could get into the top of 100. So then I will think about getting back into boxing. I don't know, right now I need to... You need to rest a little. Take some time, you know. Okay, but you will come back. Can't promise, but I want it, but my home don't want it. You know, my wife, mother. What's your message to all the audience watching this video? Thank you for supporting, and I hope you enjoyed everything I did, and that's all. I don't know what to do. And congratulations to my opponent. He won the fight, and that's all. Thank you, and I wish all the best for you. Thank you. Shumë urime për fitoren, si po ndihesh? Faleminderit shumë, ndihem shumë mirë, ndeshja shumë e fortë, kundërshtar shumë i fortë, por që në fund janë ndodhur me shumë fitore. E prisje apo? Tani në maçë gjitha për fitu, por që e prisja kundërshtarit ishte i fortë, por tregoi zemër, tregoi që erdhi për ta fituar me kësaj shumica, edhe më dhani ndeshje shumë fortë dhe më pa dhe vetëm ku jam. Kishe frikë përpara se të hyje në ring, kishe mendime të tjera në ato momente? Tani ishte ndeshja 7. Ka filluar ta fitohet e qetësi, nuk është se ka motë emocionet, por që gjithmonë emocionet janë. Çdo ndeshje ka emocionet e veta, por që me çdo mirë. Gjelian, në mos gaboj tani je pjesë e 100-shes, apo jo? Po. Çfarë do të thotë kjo për ty? Të vërtetën asgjë. Asgjë sepse Shqipëri topi 100 nuk ka vlerë, për shkak se boksi profesionist ka shumë gjëra nga mbrapa, por që normalisht është tyrs që të arrisë më shumë. Çfarë do bëje ndryshe në këtë ndeshje, edhe pse në fakt more fitoren? Kisha treguar ndoshta më vëmendshëm, kisha punuar më shumë, pasi i dhash ca kohë që të rikuperonte, kisha ca momente që të kisha përfunduar ndeshjen, por gjithsesi eksperiencë, ndeshjen tjetër shohim të rikuperojmë. Në fakt unë e përmenda edhe në intervistën që bëra me kundërshtarin tënd, që pati një moment aty në përfundim teksa pritej vendimi i juris, që ai po bëhej gati të tregonte nga vetja që unë jam fituesi. E pat edhe ti këtë dyshimin? Ja, kundërshtari tregon shumë i zgjuar, dha atë çdo gjë që kishte dha në fund. Ka një goditje që dëshmirim ka në stomak, por që menaxhova dhe unë dhe mua fiton. Besoj që ka qenë fitore. Kujt ja dedikon këtë fitore? Gjithë miqtë që kanë ardhur, spaj vetes, edhe çdo fansi që ka qenë për vetë. Çfarë do të presim në të ardhmen nga ty? Shumë gjëra, po marrim step by step, pa pasapi, por që besoj të vijë gjatë ndaj. Një mesazh të fundit?
do vjen. Së pari urime për ndeshjen, performanca ishte e shkëlqyer, të paktën thënë kjo nga një njerëz që të shesi spektatore. Si u ndjeve gjatë gjithë ndeshjes? Mirë jam di, gjatë gjithë ditës kam menuar që kam fitu, edhe alomën e që kam fitu, po nuk e di çfarë ndodhi me Alfred. Një pikë thanë që i kam dallim, po nëse besoj që komish për një pikë ai sa dallim. Mendon që ishe përballë një kundërshtari të fortë? Po, kam kundërshtari fort, ama fiturin nuk e ka merituar. Pse mendon që nuk e ka merituar fitoren? Nuk ka bu kur gjë, të në 5 rundat, goditën më të pasha kom ja puna, nuk ka bu kur gjë. Rundën e 5 i ka pak më shumë zër, edhe s'po di, unë nuk më ka bu san, edhe nuk e besoj që ka merituar fitoren. Sa kohë të është dashur të përgatitesh përpara kësaj ndeshjeje? Përgatitur rreth 3 muaj. Çfarë do kishe bërë ndryshe nëse do mund ta ktheje pak minuta më përpara tashmë kohën? Do të kisha punu pak më shumë. Kisha punu më shumë, edhe pse mendoj që kom bu punën e mirë, e kom jap maksimumin, edhe besoj që fituria ka janë. Po nuk e di ka unë agjistove që kanë dorë, që kanë menduar që ka fituar. Megjithatë në sporte të tilla edhe humbja është e pranueshme. Nga ajo çfarë un pash, kishe kaq shumë njerëz që të mbështesnin sa që ishte për t'u adhuruar. Ke diçka për t'i thënë? Faleminderit keve që jeni komë në mbështet, shokët e mi, i kom gjithë ku të shkoj, faleminderit për ty në pata, kisha mirë të zonë kjo. Çfarë presim në të ardhmen nga ty? Fitura, i morë titullat mbrapsht, edhe pse nuk e besoj që i ka fitu kjo me merit. Një mesazh të fundit? Shihemi herën tjetër. Shihemi herën tjetër, atëherë suksese. Luiz, si ndihesh që ke bërë të tut 2 tituj? Ndihem shumë mirë për momentin, jam shumë i gëzuar, shumë i lumtur dhe i përshëndes gjithë që kanë ardhur sot që më mbështetën. Kjo është... Ishte një ndeshje e vështirë për ty? Ishte shumë ndeshje e vështirë, 5 raunde nga 3 minuta, dolën të gjitha dhe ishte shumë e vështirë si ndeshje. Po, jam shumë i lumtur që fitova me sukses. E prisje fitoren? Fitoren e prisja normalisht, sigurisht, edhe e prisja me nokaut. Çfarë do kishe bërë ndryshe në këtë ndeshje? Ndoshta duhet isha më i qetë, më i saktë. Çfarë po mendoje përpara se të futesh në ring? Përpara se të futesh në ring, nuk po mendoja asgjë. Thjesht po mundohesh të isha sa më i qetë dhe i saktë. Kujt ja dedikon këtë fitore? Këtë fitore ja dedikoj gjithë mbështetësve që më kanë ardhur tu sot, familjes time, edhe ekipit tim. Çfarë presim në të ardhmen nga ty? Në të ardhmen, në Fury Fight Club 4, do paraqitemi me një ndeshje shumë të bukur, surprizë, dhe do t'ju na gjepsë. Një mesazh të fundit? Mesazhi i fundit, i ftoj të gjithë që kanë ardhur tu sot, dhe ato që s'kanë ardhur, të më mbështesin shumë dhe ndeshje të tjera. Falenderoj dhe të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit dhe juve. First of all, congratulations, because after all it was a good fight. How did you feel about this fight? I accepted this fight 1 month ago, so I was not 100%. I was not 100% ready, but I'm a fighter. I usually fight in bare knuckle fights, that's boxing without gloves. That's what I like. Boxing is just now for fun, and I think I have a good fight with Luis. I congratulate to Luis, and maybe in future we have a rematch when I be 100% ready, and I think that will be a better fight than this. What would you have done different in this fight? I have just 5 boxing matches, so in the next fight in future I will do every month fight, and I think that will be something else in future. What can you tell us more about this event? This event, Fury Fight Club 3, is a good event, and that's just, I think, three events here, and in future it'll be much better. And that's it. What's the difference between the fight you do and boxing? Bare knuckle fights are something else. That's boxing, but without gloves is something like, better, let's say, like street fights. Every punch is very painful for you and for opponent. It's better for you?
it's painful, even for you. If you punch somebody, your fist is, it's painful. What do you think about your opponent? About Luis, I talked with this guy before and after fight. Excellent person, and I think he'll be in future maybe one day champion in better organization. And I respect him. Very young guy with a lot of experience, and in future I think he'll champion one day. What can we expect for you in the future? In future, maybe king of the streets, street fightings, bare knuckle fights, even boxing fights, of course. Did you like Albania? Yes, I like Albania. I like Albanian people. We are very welcome here, I see, and thank you, Albania. Last message from you. What will you say? I just want to say to my wife, who is at home and probably watching this, Dora, I love you. Albania, I love you. And that's it. Thank you. Rizurime për fitoren. Faleminderit. Tani, unë dua t'i bëj shefin vetes edhe dua ta nis këtë duke thënë që përpara se ti të futesh në ring, të thash që ke për ta fituar këtë ndeshje. Të ndikojnë do pak apo ishte thjesht çështje përgatitje? Faleminderit nga ana jote për besimin dhe isha përgatitur shumë për këtë ndeshje dhe besimi. E prisje këtë rezultat? E prisja këtë rezultat me punën që kisha bërë prisja që ta mbyllja para kohë, por ai ishte i zgjuar u lidhte kur e shifte veten ngushtë dhe megjithatë fitoria dhe kjo. Ajo është e rëndësishme në fakt. Ajo çfarë ne kemi parë dhe ajo çfarë ne dimë është që ishte përballë një kundërshtari shumë të fortë. Ke pasur frikë në ndonjë moment? Frikë s'kam asnjëherë, emocionet janë gjithmonë, por ditë i menaxhoj, thjesht jam i qetë dhe shkoj dhe futem në ring dhe bëj më të mirë. Nëse bëjmë një krahasim mes ndeshjes së fundit edhe kësaj që bëre tani që e more edhe fitoren padyshim, çfarë mendon që ke përmirësuar edhe ke bërë më mirë, ke treguar veten më mirë në këtë ndeshje? Disiplina, vetëm sporti, jam larguar larg familjes, larg shoqërisë, larg çdo gjëje që normalisht është e vështirë për një sportist dhe ky ishte gjithë ndryshimi. Cili ka qenë momenti më i vështirë gjatë gjithë kësaj kohe? Ushqimi. E ke gjej pushimin, ë? Ndërkohë do doja të pyesja pak për planet e së ardhmes. Ku e sheh veten në të ardhmen? Me trajnerin mendojmë dhe vitin tjetër të synojmë europianët ku përfaqësoj Shqipërinë, botrorin, kompeticionet ku duhet të përfaqësoj vendin tim, shpresoj të dalë mirë, do punoj fort, do bëj detyrën time dhe më pas synojmë profesionizmin që kur vi moshë ngurtë të synojmë titullin botror. Kujt ja dedikon këtë fitore? Ja dedikoj gjithë atyre që besojnë ke mua, të gjithë teleshikuesve që ishin aty, spektatorëve që na besuan dhe shpresoj të jenë kënaqur kësaj radhe. Një pyetje të fundit kam unë. Titullin ku do ta mbash? Te palestra ta shoh për ditë. Që të japi kurajo edhe besoj akoma më shumë besim tek vetja. Një mesazh të fundit për gjithë audiencën, për gjithë ata që do ta shohin këtë video? Faleminderit gjithëve. Shpresoj t'ju kem bërë krenar, sepse përfaqësova jo vetëm veten, por vendin tim dhe juve të gjithëve. Të falenderoj dhe të uroj shumë suksese. Dhe diçka për ata që janë sportista dhe që duan të vazhdojnë, bëheni dhe ju mund bëheni si unë. Faleminderit Luis, shumë suksese. Are we ready? I'm ready. As ready as I'll ever be. Is it your first time here in Albania? Yes, first time in Albania, yeah. When we saw you, we thought about your second face, and it looks so interesting to make an interview. People always remember it, yeah. How was the event? It was excellent. We're really happy to be here, yeah. And what can you say about the fighters? The fighters were great. It was very close match bouts. Every fight was very close. Apart from one, we got one knockout, but... Are you happy with the results of your team tonight? Yes, as long as they try their best, I don't care about the results. Do you have any message for all the audience who will see this video? Oh yeah, thank you very much for coming to see our boxers and welcome us into your beautiful country. I would love to come back. Yeah. Thank you very much, and one last request. Can we see your second face? You want to see my second face? Yeah, thank you. Kevi urime për titullin, si po ndihesh? Shumë i lumtur. Nuk ishte performanca ime më e mirë,
që prisja, por në fund ajo që ka rëndësia dolëm dhe fituam. Pse nuk ishte performanca jote më e mirë? Ose gjithmonë pres, domethënë çdo ndeshje pres t'jap akoma një performancë më të mirë, më të efikase, me kombinime më të bukura, ndeshje më të bukur. Nuk më intereson se jo knockout, jo, thjesht kam qef që t'jap maksimumin, domethënë ai që jam në palestër, po ndonjëherë ai s'është dita e duhur që t'jap. Sa kohë je përgatitur përpara kësaj ndeshjeje? Atëherë kam qenë në verë, domethënë që përgatitja në verë pak e vështirë, sepse jo vap e kështu, edhe u bë gati 2 muaj që postëvitem për këtë ndeshje. Ajo çfarë në fakt ka bërë përshtypje nga ndeshja e sotme, po edhe e gjithë faza përgatitore, është fakti që ti po ndesheshe me një person me cilin ke punuar më herët. Pa, kam pas shok palestë. Si ishte? Ishte pak e vështirë në fillim, me gjithë polemikat dhe gjërat, po në fundit u bëm një ndeshje të bukur të dy dhe të dy të lumtur. Pati në ndonjë moment tolerancë nga ana jote? Në ndonjë moment po, nuk më vinte domethënë ta godisja me gjithë forcën ose kështu, po në fund jo 100% tolerancë, po fakti që ti e njihje më herët taktikën edhe gjithë përgatitjen e ti në këtë sport. Ishte pak e vështirë taktika. Ishte e vështirë sepse... Shumë e vështirë, sepse kur unë stërvitesh amateur, merresha MMA, edhe gati 2 vite shkputi nga palestra e djalit, ai ka 2 vite që punon, domethënë, unë kam 2 vite që punoj. Edhe nuk e dia çfarë stili. Paka shumë njëjti stil që atëherë, po sa gjëra më surprizuan, me thënë drejtën. Me thënë ishte një surprizë për ty. Po, për shembull, kick me majt, ai në stërvitje nuk e përdorte kurrë, ose këtu ka përdorur vetëm të majtën, jo të djastën. Prista të djastën, nisë të majtën. Çfarë do duhet kishe bërë ndryshe në këtë ndeshje, pavarësisht faktit që e fitove? Menaxhoja pak raundin e parë dhe raundin e dytë, isha shumë statik. Duhet të rria që më larg se mos merrja shumë dëmtime nga këmbët. Pasi morë disa dëmtime nga këmbët, u bë çik më e vështirë lëvizja. Pastaj në raundin e 4-5 se kisha ndorë fitoren, thjesht po prisja të gabonte kundërshtari, po dhe kundërshtari po hezitonte shumë, edhe kështu shte ndeshja me pikë. Cila është pika jote e fortë në këtë sport? Edhe pse pikat e forta zakonisht supozohet që mos t'i tregojmë, po... Pika ime e fortë është ajo që mbaj goditje, nuk jap më të mirë në maksimumin tim, edhe shtrëngoj dhëmbët, çdo goditje që të vi, jam gati ta përballoj. Do doja të ndalesh edhe tek një pikë tjetër dhe të rikthesh edhe një herë tek ndeshja e fundit përpara kësaj që u organizua sot. E ke arritur ta fitosh me knockout. Po. U zhgënjeve, u mërzite, pate një lloj mërzie nga fakti që nuk arrite po të njëjtën gjë edhe me këtë ndeshje? Ishte e njëjtë me ndeshjen e dytë, e holla knockout round parë dhe kjo sot. Pastaj nuk e di pse domethënë ndodhi ky pak bllokimi. Ndeshjen tjetër isha më eksploziv në raundet më vonë. Kanë bërë shumë gjëra dita. Çfarë mendon një sportist i këtij sporti përpara se të futet në ring? Mirë është fokusi të ri komplet tek ndeshja, të vizualizoj kundërshtarin, vizualizoj si të shoj ndeshja, vizualizoj si do në reagoj kur të marrë ndonjë goditje. Ka pasur një person veçantë që ishte sot në publik për ty? Po. Mund ta themi? Po, emrin e ka era. Kujt ja dedikon këtë fitore? Fitoren dedikoj familjes time, mamit që është në shtëpi, që se shef do të ndeshin. Nuk e shef asnjëherë? Jo, vetëm pret mesazhin nga babi, nga motra, që fitoj ose humbi. Cili është më skeptiku përveç mamit në familjen tënde, sa i përket këtij sporti që ti ushtron? Më skeptiku përveç mamit. Mamit, më thënë, për herë që kam ndeshjen, më premtoj që është e fundit. Po asnjëherë nuk për herë premtoj që është e fundit, asnjëherë nuk vjen. Ti mendon që do të ketë një ndeshje të fundit për ty? Po, besoj se po, pak më vonë. Kam qef të eksperimentoj akoma me ato aftësitë e mia. Të ndërkohë që eksperimenton ende me aftësitë e tua, cili është objektivi i radhës? Objektivi i radhës është, nuk e di, ndeshem me një kundërshtar tjetër, me një kundërshtar tuaj do kisha shumë qef, kërkoj edhe ftuarit. Ke një emër? Jo, emër nuk është se kam. Nuk e ke menduar asnjëherë? Jo. Është koha që ta mendosh. Shumë pafund. Është koha që ta mendosh. Ndërkohë një mesazh të fundit? Një mesazh të fundit, mos u dorëzoni kurrë, edhe shkoni gjithmonë mbas ëndrave që keni. Jemi këtu me organizatorin e këtij eventi për ta pyetur pak se si shkoi në tërësi. Mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Në fakt duhet ta thoshim ne këtë, mirë se ju gjejmë, sepse jemi ne të ftuarit e këtij eventi që duhet thënë është ndër më të mëdhenjt që është organizuar ndonjëherë në Shqipëri. Je i kënaqur? Atëherë, du të them vetëm që
Fury Fight Club 2 për mua ishte arritja më e madhe që kisha bë para treshit dhe isha shumë krenar. Kurse sot mendoj që kjo e ka tejkaluar atë Fury 2-shit dhe besoj që do jetë një nga më të bukurat. Cilat ishin figurat e njohura që ne kishim pjesë të këtij eventi? Po thuj se gjithë çunat ishin të njohur për publikun, se vinë nga Fury Fight Club 2 është po e njëjta histori, kështu që janë shumë të njohur për publikun. A ka një fighter që sot ty të ka surprizuar realisht? Mu më ka surprizuar sot, me thënë drejtën, vetëm main eventi me Besin. Besi ka bëj super performancë që nuk mendoja që do të çonte deri në fund. Sa mendojnë që eventet të tilla janë të nevojshme të organizohen më shpesh për të rritur në këtë mënyrë forcën edhe dominancën e sporteve të tilla, të cilat shpeshherë janë të keq interpretuara si sporte dhune, kështu të paktën etiketohen? Jo, kjo është një mesazh shumë i mirë për gjithë të rinjt, edhe për gjithë instancat që të ndihmojnë dhe të suportojnë evente të tilla, sepse kjo është vetëm në të mirë të njerëzve dhe të rinjisë. Vetëm se ndryshe nga gjithë sportet e tjera, këtu kontakti është person në person dhe nuk është se do gjuhesh me topa, apo do përplasesh, apo do bësh një gjë tjetër. Kështu mbetet post sport. Dhe për më tepër art marcial, që është art. Na trego pak për sfidat e këtij organizimi, se kam përshtypjen ne vim, shohim atë pjesën finale, por ata që janë në prapasken, në gjithë organizimin e kanë shumë të vështirë gjatë gjithë kohës. Atëherë, ka qenë një përgatitje për një kohë shumë gjatë, që arritëm të ky event, por të gjithë ndeshjet, komplet fight karta, gjithë skenat, çdo gjë ka qenë e 200 herë menduar. Dhe ajo që thash që ka qenë një histori që ka filluar dhe po vazhdon, kështu që rruga është gjaja e hapur. E ke realizuar tashmë ëndrrën tënde? Mendoj që kur bëra Fury Fight Club 1-shin, mendova që do bëja një fjalim dhe do thoja unë nuk ja dola do të si kickboksier tisha në një arenë të tillë kur isha 18 vjeç dhe sot jam presidenti Fury Fight Club dhe jam krenar për gjithë të gjë dhe për gjithë të sportistët. Çfarë do të presim në vijim? Shumë spektakël. Ky është vetëm fillimi, jemi ke Fury Fight Club 3 dhe mendoj që shumë shpejt do rritemi edhe do jetë një event akoma më i bukur se tjetri. Do doja ti më shoja edhe një herë sfidave, sepse në fakt ka shumë punë për të organizuar një event për masave të tilla, që nga pritja e ftesave ndaj sportistëve të ndryshëm dhe figurave të njohura dhe deri tek financimi. Na trego pak më shumë. Është një puzzle me të gjitha këto që ti përmende. Filloj me pjesën e ndeshjeve, që janë boksi olimpik, boxing bout, 5 ndeshje, është traditë e Furyt, gjithmonë Fury hapet me një do më thënë 5 kundër 5 Shqipëri kundër një kombëtare të një vendi tjetër dhe janë boksier amator të boksit që quhet dhe boksi olimpik. Pastaj ndeshjet e tjera ishin profesioniste, në boks, një kickbox, boks, një kickbox, në fund fare u bë kickbox dhe kjo ka qenë. Një ftesë të fundit, një mesazh të fundit. Hajdeni ke Fury Fight Club 4 se do shihni më shumë spektakël, kjo është e garantuar. Ndonë se treshi sa po ka përfunduar, e kemi një plan? E kemi shumë shpejt, jemi ke 4. Ka fillu 4 që tani. Ky është posti 4-s. Falenderoj edhe të uroj shumë suksese. Ciao.